Shqipëria vijon të konsolidoj pozicionin e saj si një nga destinacionet turistike me rritjen më të shpejtë në rajon, duke konfirmuar rritjen e interesit të turistëve të huaj. Sipas Ministrisë së Turizmit, Kulturës dhe Sportit, gjatë muajit maj 2026, vendi ynë mirëpriti 1.143.595 vizitorë të huaj, një rritje prej 16% krahasuar me të njëjtë periudhë të vitit të kaluar. Sipas Ministrisë, ky ecuri pozitive reflekton besimin në rritje ndaj Shqipërisë, rritjen e investimeve private e publike në infrastrukturën turistike dhe zgjerimin e kapaciteteve akomoduese, promovimin dinamik dhe kalendarin e pasur gjithvjetor, si dhe forcimin e reputacionit dhe imazhit të vendit në arenën ndërkombëtare. Ndërkohë, rritje të ndjeshme janë regjistruar me vizitorë nga tregje të rëndësishme evropiane dhe ndërkontinentale, ndërsa Kosova me 321.714 vizitorë dhe Italia me 120.344 vizitorë vijojnë të japi kontributi më të madh në numrin e përgjithshëm të vizitorëve. Gjithashtu, sipas statistikave, interesi në rritje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanadaja, Mbretëria e Bashkuar dhe vende të tjera me potencial të lartë konfirmon atraktivitetin e Shqipërisë për turistët që kërkojnë përvoja autentike, kulturë, natyrë dhe mikpritje. Ndërsa këto rezultate konsiderohen si dëshmi e punës së përbashkët të institucioneve, operatorëve turistik dhe komuniteteve lokale për ta bërë Shqipërinë një destinacion gjithnjë më konkurrues, të qëndrueshëm dhe të vlerësuar në tregje ndërkombëtare.